Një këngë që më shoqëron gjithë pasdite ndje, po më shoqëron edhe këtë mëngjes, është Save Your Tears edhe The Weeknd që na riktheu në pjesën e fundit të programit ton, ku vëmendjen do ta kalojmë tek një sport që për fat të keq ne nuk e flasim shumë në program. Por e praktikoj. E kemi praktikuar dhe është një copës e këtij programi që un po e shijoj shumë, sepse ta biseda me kamera të fikura kishte nisur, ka nisur në lidhje me sportin, por më para bëjmë prezantimin e të ftuarit. Ai është basketbolist që na sfidoi me gjatësi edhe domethënë nuk e di sa i gjatë ishte. Sa e shkurtër ndjeve më në fund. Unë vetëm kur jam afër njerëzve të gjatë e kuptoj se si ndihen ata që janë pak më të shkurtër se unë afër neje. Unë kështu ndihem unë në përditshme ndive me ty. Po ti je saunari, nuk qua. Jemi me Gert Shivën, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur, kënaqësi të kemi në programin ton. Dhe nga gjatësia kuptohet që është pipongist. Luan pipong apo jo? Aty afër, kapiteni i Tiranës për basketbolin. Faleminderit shumë që erdhe dhe një kontribut për këtë program që më shumë të flitet për basketbol. Por, Gerti, mund të të them dhe këtë gjë, është pak e vështirë t'ju gjurmoshë dhe t'ju gjesh juve. Me futbolin e kemi pak më të letë. Po, në fakt, edhe nga që na kini rëmë pak anasht, edhe. Në sportet e lëreve me dorë, si basketboli, si voleboli, por që unë jam nga ato njerëz që rrallë refuzoj televizionet, sepse e quaj, si që përjun punën time së vidje, e quaj dhe punë për ato që ma bëjmë ftesën, dhe këshu që jam detyruar në një mënyrë që ta pranoj ftesën, dhe është kënaqësi, dhe më thënë gjithmonë të flasës për sportin që ti e dashuron. Po është dhe një hapësirë mirë për ta promovuar si sport? Është një hapësirë e mirë, unë të kam thënë, dhe më thënë këtu në Shqipëri është pak problem kjo pjesa, sepse momentin e parë, ama çfarë do bëjun atje, më kupton me ato fjalën. Ama çfarë do flasim tash atje? Sepse është sport i lënë mazdore dhe me vërtet i lënë mazdore dhe tashin këtë periudhë pandemie dhe më thënë që është... Jo, ta them sincerisht si autor të këti programi, dhe më dhe kemi të vështirë që t'ju gjejmë apo t'ju kontaktojmë, e kemi patur basketbolist, apo edhe basketbolist e femra, po shumë më rrasë është ndoshta kemi folur për futbolin. Po sa mirë që ka ardhur, edhe sa mirë që do të flasim edhe për basketbolin, i cili në fakt është pezulluar në këto momente për shkak të COVID-19. I vetëmi. Jo, është edhe voleboli. Dhe më thënë, po mund t'jemi të vetëmit, dhe më thënë Evropë, apo edhe në botë, masë e në botë. Vërtet, pse? Andi, vazhdojnë? Po se, edhe nga vëndet e rajonit, po themi, Kosova ka filluar, Maqedonia, Greqia, po thuaj se të gjitha. Edhe, këtu dhe ne, jemi akoma, dhe më thënë, me 9 mars, ne bëjmë një vit, 12 muajt plota që kemi ndërprerë çdo aktivitet zyrtar. Përveç ndeshjeve me kombëtarën, që kemi pasur në muaj nëntor, dy ndeshje që, fatkesish, dhe më thënë, edhe stërvitja që u bë në dyrë të mbyllore me pretekstin që mos na kapi njëri, mos na shofi njëri, më kupton ekipi kombëtar edhe ishte një katastrofë në vete, domethënë përveç se gjithë ky pezullim që ju keni patur për shkak të COVID-19 edhe në rezultatet e ndeshjeve, domethënë është normal, është normal, nuk është vetëm te pjesa rezultateve, po është e curia, sepse dikur thonin, po edhe tashi domethënë ta lesh një ditë sportin të një javë, domethënë. Ne tash i po bëjmë gati një vit dhe kjo do të jetë shumë problem i madh. Po që ndikon shumë rezultate sepse të tjerët po hecin, po vrapojnë kurse ne jemi në vend, nuk kemi rinisur akoma dhe kështu që është problem shumë i madh. Tash bëm një javë stërvitje, pavarësisht se dikush me palestër individuale apo dhe me pak basketboll që bëhet në përfushat tona tash për stërvitje, shkuam u grumbulluam me ekipin kombëtar, bëm paraqitje të mirë, nuk është se, më thënë, më aq mundësi sa kishim, se duhet parë dhe mundësia, lojtarët, kushtet e pandemisë, lojtarët që janë jashtë, kishin të vështirë të vinin, sepse në kabinetet e tjera që vazhdon ritmi i njëjtë, dhe kështu që është pak e vështirë. Problem tjetër është që menduam, do mbaroj kombëtarja, do kthehemi dhe do rifilloj basketbolli, jemi prapë në kushte e pushimi. Pa bër polemika se nuk do doja kur të bëja polemika në lidhje me basketbollin, po si ka mundësi që futbolli është një sport i ngjashëm, topi thjesht është në tokë, nuk është në dorë? Ajo që është, domethënë, është ne jemi sport me ambientet mbyllura, dhe futbolli është me ambientet hapura. Domethënë, kjo është ajo pika kryesore e parta e letra. Unë ja vej kësaj, domethënë, më shumë edhe nuk po them seriziteti, po jeni dhe më pak ju tani, ne jemi dhe më pak, është pjesa e që federatat respektive, si e voleybollit, si e basketbollit, jo se s'po bëjmë punën, s'po lobojmë mjaftueshëm, thua, por ato letrat që çohen
në momentin që e çon një letër te Ministria e Shëndetësisë apo te Komiteti i Ekspertëve që merret me Gobi, ai thotë, "Oh, ky është sport me ambient të mbyllur." Ambient të mbyllur dhe mirupafshim. Por në momentin ti duhet të jesh aty që t'ia shpjegosh atit që ore dëgjoj sepse janë kaq veta, kaq persona në sallë, se ne 12 veta është gjithë ekipi. Trajner, doktor, 15, domethënë. Kemi emisione televizive nga 20 veta. Prandaj po them, edhe kështu që duhet të jetë për mua domethënë më e mirë do të ishte që si Federata Voleybollit, si Federata Basketbollit, tu ulnin me këto, me një tavolinë, shkonin të takonin, nuk e di domethënë, dhe të gjeni një gjë të përbashkët, sepse është shumë e është domethënë është nëse gjithë gjërat e tjera këtu nuk po shkojnë dash mirë. Me këtë basketbollin, domethënë është pothuajse ti vjen Chelsea-n edhe për te pasionin që Juve ju mungon, dëshira për të luajtur se e keni pjesë të jetës suaj, po është edhe çështje ekonomike. Jeni ju jeni krye familjar, besoj, keni ka njerëz të cilët jetojnë edhe fal basketbollit. Kjo pjesë domethënë është harruar në sportin shqiptar, ndonjë studio tjetër kam qenë me shumë sportistë të disiplinave të ndryshme dhe kishan ka Brikrenin, Brikren Çalin, kampion Evrope, sportist për Olimpiadë dhe në diskutime sipër i thosha, "Ore, jo sporti, jo po duhet të jetë basketbolli." Thash, "Ore, un kam këtu kampionin e Evropës, si thash, do ky pa ankohet para anën financiare, tash që është kampion në Evropë, që çon flamurin shqiptar më larg nga të gjithë, edhe tash trit flasun para anën financiare, tash un jam zero i thash, nuk ka si më atë." Më kupton, kështu që ka një vlerësim shumë të vaktë të sportit. Janë fokusuar njerëzit e futbolli. Normalisht futbolli është sporti parë në çdo vend, kjo është normale. Unë për shembull po të më thuash tash ja, shemi një ndeshje NBA apo basketbolli apo futbolli, unë shoh futbollin gjithmonë. Është normale, por që po them që është abuzuar shumë me pjesën e kësaj sepse unë kam thënë, nëse do të hidheshin gjysmat e shpenzimeve të një ekipi futbolli, të hidhesh në basketbol, po themi Tirana, Kuksi apo Partizani, gjysma të këtyre të hidheshin në një ekip basketbolli, do të kishte ecuri më të mirë dhe emër më të madh në arenën ndërkombëtare një ekip basketbolli. Këtë jam i bindur dhe e them me plot bindje se e kam provuar. Ja, në fakt kam përshtypje nga qeveria, nga tifozët, nga investitorët ndoshta. Është problem shumë, domethënë nga qeveria nuk është se kanë kështu, sepse tash siç po flitet edhe për ligjin e sportit, ka shumë probleme, domethënë ekipet janë në kuadrin e bashkive me trajtimet e famshme ushqimore, domethënë vazhdojnë sponsorat nuk paravinë sepse nuk ka popularitet shumë të madh, po ashtu kemi një raport keq dhe me median, në kuptimin e mirë të fjalës së keq, po që nuk kemi publicitetin e dur apo rrjetet sociale, domethënë. Dhe ky është një problem që vazhdon. Më fal që të ndërpres Genti. Ndërkohë që ti flet për botën e të rriturve të basketbollit, bota e të rinjve të basketbollit lulzon në Shqipëri. Që do më thënë? Që do thotë të rinjt duan të luajnë basketboll, kemi grupe basketbolli, kemi Galaktikët për shembull, një shoqatë e cila mbledh me qindra të rinj të cilët e kanë pasion. Në fakt tani që mendoj, kam qenë në 8 vjeçare dhe në gjimnaz basketbolli, voleybolli merrnin se fushat private janë gjithmonë plotë, paktën jo periudhën e pandemisë, po flasim në tërësi basketbolli në Shqipëri. Pra unë si një ish basketbollist jo profesionist, fushat ishin gjithmonë plot me të rinj që donin të luanin në çdo fushë të Tiranës të shkoje. 4 pasdites me 9 të darkës, full. Do të thotë që të rinë duan edhe pëlqejnë si sport. Ashtë malje me basketbolli e sporti bukur. Unë, në fakt, në diskutime që kam gjithmonë, në kuat për të afruar sponsorat, për shumë, me misisht i them, ore, njerë po të vishti, unë kam problemi imë që të cilë njerë të një palatë sportit, apo në stërvidje, apo në palatë sportit, që të shofë gjindeshe. Në momenti që ti dhe shofë gjindeshe basketbolli, ti nuk do ikësh më nga dhe. Është normali, ti e për emocione, dhe më thënë, sepse është ajo pjesa që në qofse në futbol dërrisht 90 minuta për të bërë i gol, del neshja 0-0, a, së bëj gol, së bëj lojë bukur, e kështë. Kështë basketbol, shdo sekund më ndodhi një atrakcion, edhe kështë që është gjithmonë kresi. Po, ajo që më bezdis më shumë të këtë kohë, sepse neve, faktikisht ne po bëjmë servitje. Ato bëjmë, të më thënë, ato bëjmë sigur s'na shohin, ne bëjmë sigur nuk po bëjmë, më kupton, ne po bëjmë stërvitje, çdo ekip po themi. Ju mungojnë thjesht ndeshje, të bëni sikur bëni ndeshje. Edhe në fushat ku ne do luajmë, më kupton, ky është problemi që duhet, pra ne po them që duhet ulen që ta zgjidhin këtë punë, se me ato letra të çuo, më fala në letra anonime nuk sa më shpejt të zgjidhë. Kupton, ato letra merren në momentin që shef ai do thotë, "Oh, ky është sport sallat mbyllura, le aty s'bëhet." Jo më larg, domethënë në një bisedë me
me një shok të ekipit të voleybollit, tha që na dhan një na erdhi letra tha nga ministria para katër ditësh që nuk lejohemi prapë sepse jemi ambient. Cila është logjika? Më fal që i mshoj kësaj gjë, po cila është logjika sepse voleybollin radh parë njëri janë 5-5 apo jo. Po nuk preken asnjë moment. Domethënë në një ndeshje basketbolli në këto momente, nëse do të bëhet njëri fillim, do të jenë maksimumi 30 deri në 32-33 veta. Domethënë në një ambient që sallet që Çi bie një në cep, një më thon, prandaj po them, kështu që është po. Gerti, ti ke patur eksperjenca edhe në Kosovë, vend i cili është shumë afër nesh, edhe nuk është që ka ndryshime thelbësore midis Kosovës dhe Shqipërisë. Po ka një vizion tjetër për basketbollin. Ama ndaj kanë dëgjuar që sallat janë të mbushura edhe ka le të themi një tjetër lloj hilariteti ndeshja e basketbollit. Është vërtet që publiku i Kosovës është më i dhënë se sa i Shqipërisë? Atje, me thënë drejtën, atje është një kënaqësi me vete. Me thënë, atje është e ndjen veten sportist. Me plot kuptimin e fjalës, e ndjen veten sportist. Me thënë, unë kam luajtur 6 vite në Kosovë, gati 5 vite pa shkëputje fare, me thënë, 5 sezone rresh, dhe mund të them që pavarësisht se çfarë do lloj gjëje që kam arritur këtu në Shqipëri, apo edhe një vit që kam qenë në Bosnjë, atë janë vitet më të mira të karrierës time. Dhe nga ana e kënaqësisë. Jo profesionale, po them nga ana e kënaqësisë që unë kam marrë, domethënë mbrapsht. Kështu që ka ultra, ka tifo, njerëzit. Tifozët, flitet për basketbol, del në rrugë, domethënë të njohin. Të njohin, si do ja bëjmë këtë, do fitojmë me Prishtinën, do fitojmë me Pejën, duhet me fitu me ato sepse është derbi, jo, kështu që futesh në ritmin e atyre, futesh në ato emocionet që ka dhe edhe vetë loja, domethënë. E basketbollit. Po çfarë të karikon atëherë ta vazhdosh basketbollin në Shqipëri? Në fakt, momenti që jam kthyer këtu në Shqipëri, jo se s'kisha oferta për të ndërë një prapë në Kosovë, po isha një moment që Tirana po u rikthente te trofet. Bërë një projekt, domethënë para 4 vitesh, morën pjesë në Ligën Ballkanike, dhe normalisht unë jam rritur te ekipi i Tiranës. Aty e kam filluar hapat e para dhe e kam qenë gjithmonë kam qenë i gatshëm, domethënë për një rikthim në Shqipëri vetëm te ekipi i Tiranës. Por që në momentin që do të kishte diçka që mua më bënte të ktheja, edhe në të vërtetë, po, në të vërtetë domethënë u ngrejt ekipi, edhe bisedat e para që kam pas domethënë kur u riktheva thashë e rëndësishme është i thashë që ky projekt që po fillon mos bëhet siç bëhet rëndom në Shqipëri, që të bëhet një vit e gjys, dy edhe pastaj harohet. Jo, do bëhet kështu, do bëhet kam 4 vjeçar, 5 vjeçar, okay, në rregull. Nga Prishtina në Tiranë, kontratë. Në Prishtinë në Kosovë sa kohë ndenjë? Kam ndenjur 4 vjet e gjys. Wow. 4 vjet e gjys pa shkëputje fare, domethënë. Dhe u riktheva me kënaqësinë më të madhe, domethënë, se ekipi i zemrës, ekipi i Tiranës i rritur aty. Po shë alo në telefon apo alo kur u ktheve? Në fakt e ndryshova, ma, e ndryshova pak atë, unë kam edhe pasaportën kosovare, kështu që... u riktheva te Tirana, atë vit dolëm kampion, fituam çdo trofe të mundshëm, Ligën Ballkanike bëm një ecuri shumë mirë, u kualifikuam për herë të parë në play-off, një ekip shqiptar. Vitin e dytë po ashtu dolëm kampion, pastaj vitin e tretë, si çdo herë, domethënë viti i dytë u ndërpre. Po, edhe vazhdojmë akoma. Mendon një rikthim prapë në Kosovë apo ndoshta në ndonjë vend tjetër ku publiku është entuziast? Jo, unë kam u bë në momentin që u ktheva këtu në Shqipëri, domethënë, edhe në një intervistë si thash para dy ditësh, thash që në mbledhjet mediat kosovare, thash që deri në këtë moment i thash është ka qenë familja që më ka gjumuar nga mbrapa. Kam sakrifikuar domethënë për hir të sportit. Edhe tash i thash se sporti është në plan 2 dhe familja ka kaluar në plan parë. Jo se ka qenë familja, por se familja ime ka qenë shtysa kryesore që unë kam vazhduar karrierën edhe në Kosovë për 4-5 vite. Por që tash i është familja në radhë parë dhe pastaj vjen edhe normalisht edhe mosha bën vetë. Kanë ndryshuar prioritetet. Pa. Dhe kam darë mendjen unë që kur u ktheva që do rritë në Tiranë derisa ta mbyll karrierën dhe stop. Çfarë do të thotë jesh një kapiteni një ekipi, domethënë sa përgjegjësi ka? Përveç se, po themi është ajo, gjithmonë po luajtë në nivele të, po themi të larta, niveli siç është niveli jon këtu në Shqipëri po flasim, ose nuk është se po bëjmë namin, domethënë. Është gjithmonë kënaqësi, domethënë, sepse kur shikon atë historinë e kapitenëve të Tiranës apo kapitenëve të kombëtarës, kështu që është një kënaqësi gjithmonë vetë. Është përgjegjësi,
Por që... A duhet që kapiteni të drejtoj pak a shumë ekipin, dhe më thënë, është një... Është fityra e ekipit. Është një qështje marrëdhënie dhe ekipit mes vetit. Mund ta themi në këtë formë. Por, jo, gjithse cili, thash, në momenti që ne e quajmë sportin profesionist, me ato kushte që ne kemi, me ato lloj niveli që ne kemi, gjithse cili e di punëve se çfarë duhet bëjë, më kupton. Pjesa e kapitenit këtu në, po themi, në sportin ton këtu në Shqipëri, është pak ka ngelur, domethënë gjithë ekipet e tjera kanë kapiten, edhe kemi edhe ne kapiten. Domethënë nuk është se ka ne një rëndësi shumë të madhe, por që përveç pjesës kënaqësisë që është normale që domethënë ti je kapiteni i Tiranës me një histori kaq të madhe apo kapiteni i Kombëtarës duke pasur parasysh historinë që ka Kombëtaria shqiptare. Edhe kështu që është mirë dhe ndjehesh mirë gjithmonë kur e mendon se kështu në momentin që ti je aty domethënë nuk e bën përshtypje, ama kapiteni, okay. Folëm për ty, po do kisha dëshirë të flisnim edhe pak për të rinjt. Kemi talente, spikasin, të rinjt të cilët mund të shpërthejnë nëpër botë, por shumë për fatkeqësi të situatave ku ndodhet basketbolli në Shqipëri nuk arrin dot të çajnë. Në fakt nuk më takon të flasun keq për sportin tim. Keq në thonjza, se gjithë mundohen, domethënë bëjnë më të mirën, por që ne kemi probleme shumë. Ne kemi probleme në prurjen e lojtarëve të rinj nëpër ekipet para. Unë, momentin e parë që erdha, që u riktheva në Shqipëri, në ato intervistat, se fillon bum lojtarë të huaj. Okej, me lojtarë të huaj duen, sepse rrisin cilësin, po duhet jenë me limit, 2-3, maksimumin, sepse ku do luajnë shqiptarët? Në më të në një kamenat shqiptarë, kur nuk arrin do të luash, që nuk është një nivel shumë i lartë, imagino dhe më të në qëfar për e ti të shkosh në Kosovë, apo në Macedoni, apo në Greqi, apo më lartë, pasaj zbëhet fjalë fare. Ka probleme sepse ka shumë akademi, është e vërtet. Kjo dhe kjo është gjë e mirë, sepse normalisht edhe me këto telefonat tash është bu problem për neve, jo më për fëmijët. Edhe kështu që normalisht gjithë prindri që çojnë fëmijët më shumë e çojnë që të aktivizohet, bëj aktivizohet, ta heqë atë telefonin 2 orë, të njëjtën që bëj dhon me vajzën time, domethënë do ta çojnë çerdhe, thënë mund tash, sepse në momentin që çojnë çerdhe deri në orën 1 do rri pa telefon. Nuk do të përkërkoj telefonin. Mas ditë po kërkoj mirë. Njëjtën gjë ndodhe me ato. Një pytje thjesht që unë e kam bërë, dhe më thënë, ora, janë gjithë të akademi, kush i rrim brapa këtyre? Kjo është problemi kërësarë. Kush i rrim brapa këtyre? Që qëfar përbën për shumë ekipit Tiranës, apo ti tjetrit, apo ti tjetrit, apo ti tjetrit, si janë gjithë akademi që janë private, më kupton? Që po bëjnë të? Kanë 10 vjetë për shumë, në 10 vitet e fundit nuk mbaj mënd, dhe më thënë që të kemi një sportist që të jetë ekipin kombëtar. Apo të luaj në pesën e parë të një ekipi, po themi që synon të dali kampion, të dali në play-offin e kampionatit shqiptar. Ky është problemi që duhet ngrejtur. Se mund të hapim gjithë edhe neve tash, mund të hapim 3 akademi basketbolli, volejbolli dhe mund të shkojmë aty, mund të mbledhim fëmijët, jepi top. Mund të edhe të djegim talentet ne në një farë forme duke mos i dhënë një perspektivë të mirë për dhe një mundësi ekonomike për ta quajtur profesion, pasionin e tyre. Ne mund të djegim 17-18 vjeçarë të cilët mund të janë super talent, por që përfundojnë dhe punë tjera. Problemi ekonomik është i pari fare, domethënë. Kushtet janë domethënë që okay, se ne jemi te kjo, ama se po bëjmë shërbime, janë bërë sallat, okay, më po ato sallat e vogla të akademive që janë tash të shkollave, nuk mund të rritet një sportist deri në moshën 17 vjeç. Se tash talentet nuk sporti nuk ka më moshë tash që kur të shkosh 20 vjeç ti do filluash të luash me ekipin e parë, tash mund të luash 16. Kemi fakte, domethënë kemi njerëz që sportistë që e kanë bërë këtë si në futboll, si në basketboll apo si në voleboll. Edhe kështu që problemi është që momentin e parë që spikat një talent edhe 13 edhe 14 momentin e parë duhet të ikë patjetër, as në ekipet e para të respektive, domethënë me gjithë respektin, as në ekipet e para nuk duhet të shkojë sepse duhet të shkojë diku tjetër jashtë që të marrë diçka tjetër më. Do të bëhesh i prokuror i mirë aman të ardhmë. Së ditë. Ta mendoj. Do të zbulova në një plan, zbulova në një projekt të ardhmës, a? Ndoshta. Edhe kështu që e kishe ambicia. Vajzën tënde e ke në çerdhe, do ta shihje, domethënë nëse ajo do të thoshte babi unë do bëhem basketbolliste, do e stimuloje? Jo, normalisht nuk do e ndaloja, por që unë kam dhe bashortën Altean që ka luajtur volejboll për shumë vite me ekipin e Tiranës. Edhe kështu që edhe unë... Ju doni një doktoresh në shtëpi me sa të... Ne, e dumë të vërtetë. Me gjitha të dhimi që kemi, se diskutum për para, por që
Unë e shoh më shumë nga ana e voleybollit, duke qenë se është më sport femëror, domethënë. A pra, është një sport gjithsesi, ëh? E shoh jo për të arritur në profesionalizëm, asnjëherë nuk e dihet sepse edhe unë vetë domethënë që kam filluar basketbollin në moshën 8-9 vjeçar, nuk është se u futa aty dhe mendoja që do vazhdoja me basketbollin, por që ajo pastaj deri në shkollës, po që të merret me sport është mirë. Është mirë sepse duke pas parasysh tash që situatën që po kalojmë, interneti, shkollat janë, nuk janë më si dikur, do të thënë shkon në orën 8, pak kemi bërë pasiv si shoqëri. Edhe kështu që është pak problem, do të thënë kjo pjesa dhe aktivizimi me sport do jetë patjetër sepse neve edhe në periudhë pandemie, do të thënë unë po të më shihshën në shtëpi, saqë dilte nusja më shihë, çfarë po bën? Po bëj stërvitje, i thënë. Te kuzhina, televizor, aty dhe në gen sportin e ka vajza, nuk ka ku të shkojë. Ka dy anë, s'ka ku të shkojë patjetër. Jo vetëm vajza e Gertit, po të gjithë fëmijët duhet shkojnë më tepër në aktivitet fizike dhe në sporte se kalojnë më bukur edhe më me energji ditën e tyre. Faleminderit shumë Gerti që ke qenë me ne në program. Edhe për ne po ashtu. Je i mirëpritur ti dhe të gjithë basketbollistët e tjerë. Jo të gjithë së bashku se divani 2. Nga ju dy mbanje. Më shumë se 10 nuk lejo. Erdhi se që vum kontaktin e parë. Faleminderit edhe një herë ditë të mbar. Ne do të shkuputemi kështu. Faleminderit edhe ju që na keni ndjekur. Do ta mbyllim për sot Arion? Them dhe unë ta mbyllim, po duash një dhe e vazhdojmë. Jo, e vazhdojmë dhe 3 orë të tjera jemi që jemi. Takojemi nesër në 7. Ciao. Ciao.